Pavarësisht se nuk ka rreshje shiu në orët e fundit, situata e përmbytjeve në territorin e Bashkisë Shkodër vjen përkeqësohet, sipërfaqja totale e përmbytur arrin në 5370 hektar, në njësinë anamalit rrugë Obotit është e bllokuar, niveli ujit mbi rrugë arrin rreth 150 cm, në fshatin Obot ka prezencë ujë në borë 140 cm, sipërfaqja tokës bujqësore përmbytur vlerësohet në 1300 hektar, të shtëpijën e përmbytur në disa toka bujqësore niveli ujit arrin në 2-3 metra, tashmë dhujësia si obligatorisht është i bllokuar nga uji, duke dalë jashtë funksioni. Rruga Goricë është e pakalueshme me mjetet e ulta, niveli ujit mbi rrugë arrin rreth 50 cm, paraqitet gjendje vështirë në lagjin Gallube, fshati Oblik, garazhe dhe stalle baktisht e përmbytura edhe në fshatin Muriçan, në njësinë ndaj sipërfaqes tokës bujqësore përmbytur vlerësohet në 1900 hektar, kryesisht në zonën e qytetit Kreneta Daçit. Rruga që lidh fshatin Shqirt dhe Raxhat është e bllokuar, ka prezencë ujë rreth 150 cm, në shtëpinë e përmbytura ndërsa 131 shtëpi kanë prezencë ujë në oborre. Rruga në lagjin Mazia, fshati Sukadaj, është e pakalueshme me mjetet e ulta, është e pakalueshme dhe rruga Bela i Pentar, vetëm mjetet e larta të ushtrisë. Rruga kryesore e Raxhatit është e kalueshme vetëm me mjetet e tonazhit të lartë. Në rrugën kryesore Daçit është vështirësuar jashtëzakonisht lëvizja me vetura, si dhe në aksin nacional Daç-Velipoj, kërkohet që të lihet në dispozicion një mjet ushtrie për komunikimin e banorëve me rrugën kryesore. Në njësinë Velipoj, sipërfaqja tokës bujqësore përmbytur vlerësohet në 350 hektar, në tetë shtëpi kanë prezencë ujë në borre. Në njësinë Gurizi vazhdon gërryerja e tokës bujqësore nga Lumidrin në vendin e quajtur Mali Vukatanit, fshati Ganjoll. Në njësinë Bërdic, sipërfaqja tokës bujqësore përmbytur vlerësohet në 1200 hektar, vazhdon gërryerja e tokës bujqësore nga Lumidrin në vendin e quajtur Harku i Bërdicës, 50 shtëpi janë të rrethuar nga uji. Rruga malësore e Mullinit me gjatësi rreth 150 metër ka prezencë ujë rreth 50-60 cm. Në njësinë rrethina sipërfaqja tokës bujqësore përmbytur vlerësohet në 620 hektar, 70 shtëpi kanë prezencë ujë në oborre, ndërkohë lartësia e ujit në rrugën hidrovorit është 30 cm. Në lagjin numër 1 të qytetit është përqisuar ndjeshëm situata nga përmbytjet në zonën Livalleve. Sipas përmbytjeve rreth 200 shtëpi kanë prezencë ujë në oborre, 5 familje kanë prezencë ujë në banesa, ndërkohë në lagjin numër 4 është përqisuar ndjeshëm situata nga përmbytjet në lagjin Ajasëm. Sipas përmbytjeve nga rreshtë shiut 2 familje kanë prezencë ujë në banesa dhe 8 familje prezencë ujë në oborre.